Një Ford i shtrenjtë që shkëlqente në diellin e mesditës dhe me xhamat e errët të lyer, u fut ngadalë në një lavazh. Shoferi dukej se nuk po nxitonte, në mënyrë që të gjithë të mund të admironin makinën e tij të shtrenjtë. Pasi vetvlerësimi i tij ishte kënaqur, pronari i Fordit ndaloi makinën e tij dhe doli me krenari. Ai hodhi një vështrim përreth dhe kërciti gishtat nga punonjësi më i afërt i lavazhit. Brenda pak sekondash, Riu ju afrua Fordit dhe i zbatoi me gatishmëri urdhrat e pronarit të makinës. Shoferi i Fordit mendoi se ky i ri dukej mjaft i njohur. Glen Harris rrudhi ballin dhe u përpoq të kujtonte se ku e kishte parë atë. Në atë moment, lavazhieri e shikoi në sy Glenin dhe burri e njohu më njëherë. Alan White, ne ishim në shkollë të mesme së bashku, apo jo? Ti ishe një student i shkëlqyer dhe tani punon në një lavazh? Kjo ishte ëndra jote? Pyeti Glen me një buzëqeshje dinake. E po nuk kam shumë kohë të flas për këtë tani. Le ta diskutojmë një herë tjetër. U përgjigj Alani i zën ngushtë, duke përpjekur të mos i kushtonte shumë vëmendje talljeve të ish shokut të klasës. Alan besonte se jeta e tij nuk ishte puna e askujt tjetër përveç se e tija. Ai asnjëherë nuk i kërkoi askujt këshilla se si të jetonte. Alan gjithashtu nuk e vuri re se si Glen kishte nxjerr telefonin e tij për ta filmuar. Çfarë videoje? 3 ditë para festës së ribashkimit gjithashtu, mendoi Glen duke buzëqeshur. Pasi pagoi Alanin për punën e tij, Glen vazhdoi rrugën i gëzuar. Alan nuk shqetësoi shumë nga pronari i Fordit të shtrenjtë, pasi mendja e tij ishte e zënë duke menduar për diçka shumë më të rëndësishme për të. Alanit nuk mund të mos i mungonte gruaja e tij e dashur, e cila tani ishte mijëra kilometra larg. Ndarja e goditi fort, por ai e kuptoi që ishte e nevojshme. Ndërkohë Glen ua kishte dërguar të gjithë ish shokëve të klasës videon që kishte bërë fshehurazi. Ai donte që ata të shihnin me sytë e tyre ish shokun e klasës. Shumë prej tyre u tronditën nga videoja, gjë që ishte e pritshme. Alan White ishte një student i shkëlqyer që në klasën e parë. Të gjithë ishin të sigurt se ai do të ishte shumë i suksesshëm në jetën e tij. Pavarësisht ambicjeve, djali i zgjuar jetonte në varfëri. Nëna e tij kishte vdekur gjatë lindjes dhe babai i tij kaloi vite pa sukses, duke përpjekur që lavazhi i tij i vjetër të dilte me fitim. Do të lash makinat e të tjerëve, ashtu si baba yt, do t'i thoshin shokët e tij të klasës të bezdisur nga suksesi akademik i Alan. Kjo nuk e dekurajoi kurrë Alan dhe ai vazhdoi drejt qëllimeve të tij. Pavarësisht se punonte si lavazhier i thjesht, Alan nuk ishte edhe aq i turpëruar nga statusi i tij shoqëror. Meqense ribashkimi do të bëhej së shpejti, nuk kishte asnjë dyshim se cila temë do të ishte e para në rendin e ditës. Kaluan 3 ditë, pothuajse të gjithë maturantët ishin të ftuar në ribashkim. Të gjithë u habitën kur mësuan se ishte planifikuar të zhvillohej në një restorant luksoz. Askush nuk e dinte se kush pagoi për një vend kaq të shtrenjtë, por kushdo që të ishte ky filantrop, i kishte kushtuar shumë para. Ndërsa ngjarja po afrohej, makinat filluan të rreshtoheshin në parkingun jashtë restorantit. Prej tyre dilnin ish studentët që ishin diplomuar fiks 10 vjet më parë. Disa nga të pranishmit nuk kishin makinat e tyre, kështu ata morën taksi ose ecën deri atje. Glen Harris natyrisht shkoi atje me Fordin e tij të shtrenjtë. Shumë nga të pranishmit filluan menjëherë të ndiheshin xheloz, gjë që ishte qëllimi i Glen. Por më pas një furistrade e madhe Chevrolet u afrua në anën tjetër të parkingut. Shumë prej të pranishmëve gulçuan në habi. Të gjithë donin të dinin një gjë, se kush do dilte nga ajo makinë, e cila në fakt ishte më e shtrenjtë se sa Fordi i Glen. Më në fund dera u hap dhe askush tjetër përveç Alan White nuk doli nga makina, që kishte fituar vëmendjen e të gjithëve. Ai kishte veshur një kostum elegant dhe këpucë lëkure. Çfarë është gjithë kjo, Alan? Ke marrë një makinë me qira? Nuk e dija që lavazhi paguante aq mirë, nënqeshi Glen. Alan vetëm buzëqeshi si përgjigje dhe e injoroi pyetjen. Shumë shpejt të pranishmit u ulën në tavolina. Ata ishin ulur në një mënyrë për të imituar një mjedis klase. Në krye të klasës së improvisuar ishte mësuesi i tyre i vjetër, i cili po shikonte se kush kishte ardhur dhe kush jo. Jessica Anderson, e cila ulej në të njëjtën tavolinë me Alan White në shkollën e mesme, ishte i vetmi person që mungonte. Ajo me siguri tani po punon si pastruese ashtu si nëna e saj, duke pastruar shtëpi më shtëpi, ndërhyri Glen. Sikur Alan White të mos kishte qenë atje, kjo vërejtje ndoshta do t'u kishte shkuar në vesh të gjithëve, por punonjësi i ri i lavazhit nuk mundi të heshte dhe u përgjigj. Jo Glen, Jessica nuk punon si pastruese. Ajo mungon sepse ndodhet në një konferencë mjekësore në departamentin e shëndetësisë në New York tani. Si e di ti këtë? Pyeti Glen me nervozizëm. E di sepse Jessica ka qenë gruaja ime për 8 vjet. Ajo diplomua për kirurgji, tha Alan me një buzëqeshje. Një përshpëritje u përhap në sallë. Askush nuk e priste që Jessica Anderson të shkonte kaq larg në fushën e mjekësisë. Biseda hapi dyert për të gjithë shokët e klasës për të shqyrtuar arritjet dhe dështimet e njëri tjetrit në jetë.
Zoti Barnes, mësuesi i preferuar i të gjithëve, filloi t'i pyeste ish nxënësit për ndryshimet që kishin ndodhur në jetën e tyre gjatë 10 viteve të fundit. Sigurisht, askush nuk e vuri në dyshim faktin që Glenn ishte një biznesmen i suksesshëm. Kur ishte rradha e Alan, ai tha shumë thjesht se kishte trashëguar nga babai i tij lavazhin e vjetër, të cilin më vonë kishte shndërruar në një ndërmarrje të lulëzuar. Kjo hodhi themelet e biznesit. Tani Alan kishte një zinxhir të tërë lavazhesh, pikash karburanti dhe dyqane riparimi, duke i sjellë atij të ardhurat të qëndrueshme. Zoti Barnes përmendi gjithashtu se Alan ishte në të vërtetë ai që kishte paguar për darkën në këtë restorant luksoz. Glenn ishte i tronditur. Deri në momentin e fundit, ai thjesht nuk mund të besonte se ish shoku i tij i klasës ishte tani një biznesmen i suksesshëm. Glenn menjëherë u turpërua dukshëm dhe pushoi së ngacmuari Alanin. Në sytë e tij, Alan ishte në një nivel krejtësisht tjetër tani, veçanërisht duke marrë parasysh faktin se gruaja e tij, Jessica, ishte një kirurge e talentuar dhe e respektuar në fushën e saj. E vetmja gjë që e shqetësonte Glenn ishte se ai nuk mund ta kuptonte pse Alan po sillej si një larës i zakonshëm makinash. Përgjigjja për këtë pyetje ishte e thjeshtë. Ditën kur Glenn shkoi në lavazhin e makinave, Alan thjesht po plotësonte një punonjës që ishte i sëmurë me grip dhe kishte marrë një pushim. Së shpejti, Glenn pohoi se kishte disa punë urgjente për të kryer dhe u largua, duke i lënë të pranishmit e tjerë. Të gjithë shkuan në shtëpi pas mesnate. Përpara se të largoheshin, secili person u sigurua që t'i jepte dorën Alanit në shenjë mirënjohje për përfshirjen e tij në atë event. 8 vjet më parë, Jessica dhe Alan nuk kishin asnjë qindark dhe u martuan duke e marrë përsipër rrezikun, por përfundimisht u shndërruan në një çift të pasur e të begat. Ata të dy kishin prindër të varfër që nuk mund t'u siguronin asnjë kapital për t'i ndihmuar të fillonin karrierën e tyre. Por Alan dhe Jessica e donin njëri tjetrin dhe për këtë arsye ja dolën ban duke punuar së bashku. Të nesërmen Alan pa të njëjtin Ford të shtrenjtë që i përkiste Glenn, por këtë herë diçka nuk ishte në rregull. Nuk ishte Glenn në sediljen e shoferit, ishte Bill Watkins, pronari i një firme ndërtimi, zyra e të cilit ishte 3 blloqe larg lavazhit të Alan. "A është kjo makina juaj? Mendova se i përkiste dikujt tjetër", pyeti Alan i befasuar. "Çfarë do të thuash, Alan? E bleva disa javë më parë, pse po më pyet?" Alan hapi gojen për të shpjeguar, por në të njëjtin moment, një makinë shumë ndryshe u ndal në lavazh. Glenn Harris doli prej saj i shqetësuar. "Glenn, sa herë më duhet të pres për ty? Sa e vështirë është jesh i përpikt? Është faji yt që mu desh të lija gjithçka dhe të shkoja në lavazh për të larë makinën. Mendoj se është koha që të pushoj fare nga puna", tha Bill Watkins me nervozizëm. Duke dëgjuar se Bill po planifikonte të pushonte nga puna Glennin, Alan i ndërhyri. Bill kundërshtoi ashpër në fillim, por më pas ai u dorëzua dhe ra dakord të jepte Glenn Harris një shans të dytë. Kur punëdhënësi i Glenn më në fund doli nga lavazhi, Glenn e takoi Alanin dhe tha me zot të ulët: "Faleminderit, unë e vlerësoj vërtet dhe gjithashtu më vjen keq që u solla si budalla dhe bëra të gjitha shfaqje." Alan buzëqeshi dhe përqafoi shokun e tij të klasës, i cili thellë në vetvete ishte një njeri i mirë. Alan nuk mbajti mëri ndaj Glenn për dëshirën për të dukur më mirë se sa ishte në të vërtetë. Kështu, Alan ishte po aq i gatshëm të vinte në ndihmë secilit prej shokëve të tij të klasës, ashtu si në vitet e gjimnazit. Në fund të fundit, ai ndante me ta disa nga kujtimet e tij më të mira të jetës.